Në ditën e fundit kampingut në Jalë, kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi u ka bërë thirrje të rinjve të jenë aktivë në politikë si rruga më e mirë për të ndryshuar Shqipërinë. Kryemadhi nuk e ka kursyer kritikat për infrastrukturën e munguar që dëmton turizmin, duke ilustruar me këtë shembull domosdoshmërinë më shumë të rinjve në parlament e në drejtimin e vendit. Ju e shikoni këtë bregdet, është një bregdet shumë i bukur, nuk të ofron atë çfarë ofrojnë vendet e tjera europiane. Nuk të ofron infrastrukturën, nuk të ofron energjinë elektrike, nuk të ofron rrugën e shumë gjëra tjera. Prandaj misioni juaj është shumë i thjeshtë. Nëse doni të keni një të ardhmë të ndritur, merroni me politikë. Sipas Kryemadhit, LSI është kritikuar për peshën që u ka dhënë të rinjve. LSI-ja kanë qenë sulmuar më shumë nga të gjithë për vendosjen e të rinjve në listat e deputetëve. Nga opinioni publik, njerëzit janë skeptik për të rinjtë. Pjesa më e madhe e juaja këtu sot janë studentë, gjimnazistë apo sapo kanë mbaruar shkollat dhe asnjëri nga ju sot nuk është i garantuar se ç'do të ndodhi me të nesër. Ku do punoj, ku do jetoj dhe çfarë të ardhmë ka. Dhe për këtë fajin e ka politika. Por si mund ta lësh ti politikën të vendosë për fatet e tua? Sipas kryetarës së LSI-së, Shqipëria po zbrazet gjithnjë më shumë nga të rinj që largohen, por zgjidhja është që ata ta ndryshojnë vendin e tyre për një të ardhmë më të mirë.